pra ka pasur një zhvillim marramendës në themi një apo dy dekadat e fundit në mënyrë padiskutueshme, por ka një element super të veçantë Arabia Saudite që ka dy nga tre vendet më të shenjta të muslimanëve sunit. Pam. Por edhe jo vetëm sunit, siç janë Qabja në Mekë edhe Medinë. Dhe xhamia e profetit Muhammed a.s. që ndodhet në Medinë, që vendi i tretë i shejt pastaj është ajo xhamia e Aksës, po në Kudës apo në Jeruzalem, se një perëndimi. Pra, tashti, cila është veçoria këtyre vendeve që përmendëm, pavarësisht renditjes? Të gjitha këto janë shtete me popullsi me shumicë dominuese sunite, ku pjesa jo sunite është në minorancë ose më spaku nuk ka arrinë që ta drejtojë shtetin, ose të ketë një akses, le të themi, shumë të moderuar në instanca drejtuese, siç mund të ketë alevitët për shembull në Turqi, ku se në Arabinë Saudite nuk bëhet fjalë që të kenë një ndikim politik edhe ekzekutiv. Të gjitha këto shtete ju bënë një vëzhgim shumë të drejtë, me thënë drejtën dhe shumë të dhimbshëm. A kanë lënë ato Palestinën në balt? Unë mendoj që në këtë linjë të konfliktit, shtetet si Irani dhe Izraeli, nëpërmjet konfliktit që shfaqin midis tyre, nuk kalojnë asnjëherë në një konflikt të drejtë për drejtë, se nuk kanë asnjë një lloj interesi që të kenë një përplasje të drejtë për drejtë, por kanë padyshim interes që ta mbajnë këtë lloj konflikti të karikuar midis tyre, sepse kjo është një mënyrë shumë e mirë për të rritur dhe konsoliduar hegemoninë e tyre rajonale. Kurse për sa i përket interesave gjeografike dhe mund t'i quajmë edhe gjeopolitike, nuk kanë respektivisht asnjë lloj interesi, sepse në doktrinën e tyre sionistët nuk e çojnë shtetin e tyre deri në Iran, por e shtrin në pellgun që i rrethon, pra që është Egjipt, Siri, Jordani, Liban, diçka mos gaboj në Arabinë Saudite, kapin ca nga Iraku dhe nga Turqia e sotshme, se nuk po e përdor termin Kurdistan, sepse akoma nuk është një shtet njohur nga Kombet e Bashkuara, pra nuk ka një entitet qartë Kurdistanit, përveç se në Irakun e Veriut. Pra kjo është ajo zona ku Izraeli dëshiron, sipas ideologjisë fillestare të formimit të qytetit Izraelit nga sionistët, që synon ta shtrijë, le të themi, ndikimin e saj apo pozicionin e saj, dhe nga ana tjetër Irani dëshiron që ta shtri hegemoninë e tij, pozicionin e tij të fuqishëm aty ku ka popullsi shiite, që nuk është Izraeli. Pra, janë popullësia sunite që i ka rrethuar këta në aspektin gjeografik, se aty jetojnë prej shekuish, e cila po të tërhiqet në konflikt, futet bota në luftë botërore, mendoj unë. Dhe duke e ditur shumë mirë liderat që cilido prej këtyre shteteve të futet e të angazhohet ushtarakisht, pa në mënyrë të qartë, në këtë konflikt, pa në konfliktin e Palestinës, apo në konfliktin e Libanit, automatikisht do të shkohet në një situatë, pa në një përshkallëzim, ndoshta shumë të rrufeshëm të situatës, të përplasjes, të luftës, që shkon edhe në luftë botërore, sepse pastaj normalisht në Turqi, në Egjipt, në Arabi Saudite, etj., etj., ndërthuren interesa të niveli mbar botëror goxha më ndryshe. Pra ata po durojnë, mendoj, po bëj një analizë time tash, durojnë dhimbjen dhe presionin shumë të madh fetaro-politik që kanë nga grupet e interesit në secilin prej këtyre shteteve, përkundrejt humbjes 10 mijëra jetëve të pafashme në Palestinë dhe tashmë qindra dhe ndoshta mijëra jetëve të tjera po aq pafashme civilëve në Liban, me idenë e mos përshkallëzimit të konfliktit që do të kalonte pastaj në qindra mijëra dhe miliona jetë njerëzish të humbur dhe në ndryshim total të gjithçka që njohim. Edhe pyetjet fundit Ergys, pas asa ideje të krimit të shtetit Bektashi, filluan dhe teoritë konspirative, nuk e dim sa të vërteta janë, sa janë shtete që fshihen pas kësa ideje. Beson në këto teori konspirative? Mendon se ka interesa të tjera të cilat kanë shtyrë kryeministrin e Shqipërisë për të hedhur një ide të tillë? Pa mënyrën e formimit edhe të veprimit tim, nuk kam ecur asnjëherë me teori konspirative, në të drejtën. Kam qenë oficer policie, kam pas bazë zbatimin e ligjit,
dhe mënyrën se si përpiqeshim ta zbatonim ligjin ishte mbi prova dhe fakte konkrete në bazë të cilave do ngrihet një çështje dhe do paraqitet në gjykatë. Edhe në angazhimin politik përpiqen